Zoti Çika, përshëndetje. Përshëndetje dhe faleminderit për ftesën. Vizita e von der Leyen vjen një javë para samitit të Bashkimit Evropian dhe Ballkanit Perëndimor, i cili do të mbahet sipas parashikimeve më 6 tetor. Kjo vizitë në Shqipëri, por gjithashtu edhe në disa prej vendeve të Ballkanit Perëndimor, do të ketë një mesazh të qartë drejtuar këtyre vendeve? Do thoshja që vizita e presidentes Komisionit Evropian është një vizitë e cila është anoncuar kohë më parë, është një vizitë e cila do ndërmeret në të gjitha vendet e ose kryeqendrat e politike të Ballkanit Perëndimor për të dhënë mesazhe të caktuara sigurisht. Dhe e gjitha kjo pikërisht bëhet në përpara datës 6 tetor, që do bëhet takimi ndërmjet Bashkimit Evropian dhe vendeve të Ballkanit Perëndimor. Mesazhet politike të paktën janë të qarta për mbështetjen e këtyre vendeve për integrimin drejt Bashkimit Evropian. Megjithatë, duhet thënë që gjatë fjalimit të cilin e ka të përvitshëm për para Parlamentit Evropian, presidentja e Komisionit Evropian paraqiti sfidat në të ardhme, për të ardhmen e Bashkimit Evropian, dhe një ndërto ishte dhe çfarë do ndodhi me Ballkanin Perëndimor. Dhe sigurisht që sfidat e Bashkimit Evropian në aspektin e jashtëm të tij janë shumë të mëdha. E shikojmë se çfarë po ndodh në rajon dhe akoma më gjërë, dhe një pjesë e tyre është edhe Ballkani Perëndimor, pse është në kufijtë e Bashkimit Evropian. Dhe si till, i gjithë rajoni shërben për sigurinë e Bashkimit Evropian. Në këtë kënd vështrim e sheh edhe Bashkimi Evropian si pjesë të Bashkimit Evropian të ardhmen, por edhe si pjesë e sigurisë të Bashkimit Evropian. Po, qartë. Ndërkohë, duket se të shumë janë ata që mendojnë se Brukseli është shqetësuar në lidhje me ndjenjat, le të themi, anti-europiane, të cilat mund të përhapen në popujt e këtyre vendeve, pra në Ballkanin Perëndimor, duke minuar, le të themi, në thojza projektin e Bashkimit Evropian për këto vende. Ju si e lexoni në fakt diçka të tillë? Marr parasysh moshapjen e negociatave me Shqipërinë dhe Maqedoninë Veriut si pasojë e vetos bullgare. Pritja është e gjatë. Një pritje e tillë e gjatë sigurisht që sjell edhe le të themi mos pëlqimin ose reagimin qoftë të politikës zyrtare të këtyre vendeve, qoftë edhe të popullatës së këtyre vendeve, të cilën ndihen të zhgënjur nga vendimet e refuzuese të vazhdueshme nga Bashkimi Evropian ose më saktë nga institucione ose shtete të mëvetme të Bashkimit Evropian, të cilët vendosin veto për arsye të ndryshme përpara Bullgarisë. Kemi patur problematikën me Francën, kemi patur problematikën me Hollandën, kështu që nesër dej mund të kemi një problematikë tjetër, nuk është fare e çuditshme, por ajo që duhet të i kaluar është dhe është mëse e sigurt për mendimin tim që Ballkani Perëndimor ka vendin në Bashkimin Evropian. Momenti, çasti është e vështirë për të përcaktuar. Përpjekjet e institucioneve të Bashkimit Evropian janë të vazhdueshme. Edhe sinjalet, edhe dëshira, unë po e quaj shumë pozitive e tyre. Por, nga ana tjetër, Bashkimi Evropian është një organizëm i gjallë i cili funksionon në mënyrë, në njëherë do thoshja në thonjza, pak të vështirë. Pse? Sepse vendimarja nuk është e institucioneve europiane. Vendimarja është e shteteve të mëvetme, të cilat janë antare të Bashkimit Evropian. Si e till, e gjithë situata krijon problematika, siç parathash, edhe me çështjen e sigurisë ose me ndikimin nga vendet e tjera të treta, nga kundrejt shteteve aspirante të Bashkimit të Ballkanit Perëndimor për të bashkuar në Bashkimin Evropian. Flas për shtete siç janë Rusia, flas për shtete të cilët siç është Kina, flas edhe si shtetet të cilat, si për shembull Turqia, të cilat sigurisht kanë një ndikim të shtuar në rajon. Po, pavarësisht ndikimeve që tashmë janë mëse të qarta, ftesë nga Komisioni Evropian për të qenë pjesë e Bashkimit Evropian e dëshirë shumë e madhe e vendeve të Ballkanit Perëndimor, po me sa duket hapja negociatave nuk është arritur as për Shqipërinë, as për Maqedoninë e Veriut, si pasojë e vetos. Çfarë duhet të bërë? Ajo që parathash është që në fjalimin e përvitshëm të presidentes së Komisionit Evropian përballë Parlamentit Evropian, megjithse
vendet e Ballkanit Perëndimor dhe zuren një pjesë të veçantë në diskutimin e saj, nuk zun pjesën më të rëndësishme. Dhe si e tillë, ngelet data 6 tetor, e cila në të cilën do bëhet samiti ndërmjet dy le të themi entiteteve, ndërmjet BE-s nga njëra anë edhe nga ana tjetër Ballkanit Perëndimor, me presidencën slovene, do doja të thoja që do shpresoja të kapërcej ngërçi. Jam skeptik nëse do ndodhi kjo gjë. Çfarë parashikon se do të sjellë samiti 6 tetorit? Jemi mësuar, për fat të keq, që të dëgjojmë fjalë të mira vazhdimisht, jemi mësuar që të dëgjojmë premtime, dhe në fund ndodh diçka e cila e shtyn për një 6 mujor shtjetër, akoma edhe më shumë për një 6 mujor më vonë. Uroj që të i kalohet ajo që është ai që është i vetmi ngërç tashmë, ngërçi Maqedonie Veriut Bullgari. Të paktën ngërç zyrtar. Nëse do rikthehemi dhe do shikojmë kushtet që ka vendosur Bullgaria Maqedonisë Veriut, 6 pika për të cilat duhet të diskutojnë me njëra tjetrën si shtete të mëvetme, asnjë nga këto diskutime nuk është kryer deri tani, asnjë zgjidhje nuk është dhënë për këto 6 pika dhe kryesisht pika kryesore e cila është pika e identitetit kombëtar ndërmjet ose zgjidhja e kryesisht e gjuhës, e problematikës së gjuhës ndërmjet dy vendeve. Po. Zoti Çika, falenderoj shumë për këtë. Ju falenderoj.